Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme ka reaguar pas incidentit të ndodhur gjatë protestës të shtunës, ku persona të maskuar hoqën flamurin e ambasadës së Izraelit. Në një deklaratë zyrtare, Ministria dënoi ashpër ngjarjen, duke theksuar se veprimet të tilla nuk kanë asnjë lidhje me të drejtën për protestë paqësorë apo lirinë e shprehjes, por përbëjnë shfaqje të urrëties, intolerancës dhe nxitjes së saj. Sipas Ministrisë së Jashtme, ky akt bie ndesh me traditën shqiptare. Ky akt i turpshëm nuk përfaqëson Shqipërinë apo popullin shqiptar, ai përfaqëson vetëm ato që krijojnë dhe provokojnë të përçajnë dhe të përhapin urrëtie duke keq përdorur të drejtat dhe liritë demokratike, thuhet në reagim. Ministria riafirmoi gjithashtu angazhimin e Shqipërisë për mbrojtjen e misioneve diplomatike dhe simboleve të tyre në përputhje me të drejtën ndërkombëtare dhe me Konventën e Vienës për marrëdhëniet diplomatike. Në përfundim të deklaratës, Ministria shprehu solidaritet me ambasadën e Shtetit të Izraelit, duke theksuar se dhuna, intimidimi dhe gjuha e urrëties nuk kanë vend në një shoqëri demokratike.